Mbrojnë ty. Ku të mbrojnë mu, s'kam qysh me të bo që me ndimu vëllajm. Po nuk jam unë vëlla për aty arabëve që prejmë na kam besë. As babgjyshi, as unë, as baba jem. Nuk jemi në për aty njerëzve. Është shumë baba goç për zotin. O bab shumë për zotin, njoh nga afër. Kam hëngër bukë me vendi. Po jam marrë zë vraft zoti po e prejvta unë në besë, mër, mos pasha hajrë në shtëpi teme më vëlla. Po ku prehet marr njeri, he, ku prehet, o vëlla. Unë nuk e kuptoj më vëlla, o peqinc. Nuk është tradhtia një sen pat domate që kalbët, o vëlla. Kjo është tradhtia të jetë për ta jetën, o vëlla. Ti më ma kthy, ta kam një gjak borxh, o vëlla jem. O E, goç. më gjë pak, më gjoni pak, me vëmendje. Ka qenë para 6 vjetëve. Mbraft Allahu, Po marrë do të frymë. në qoftë se po gënjej. Më kanë ofru 30.000 për njonin, jo e njifni, edhe ai që më i ofroi tha bravo të qoftë që e ke shumë bob, tha. Edhe i thash unë Allah, mu 30.000 she jote më bëm punë. Shumë. Kupton? 30.000 para 6 vjetë. Ata para Grizzlin? Risi të po ma vetë, seriozo. Okej. Edhe ai që më ofroi tha bravo të qoftë, që e ke shumë të më. Le e fare të ma vetë. Peqinc, Zana si kush ta thash, tha. po peqinc, për shokun tonë që e kena mrena tani, o Guq. Po, e di ti. Mu më kanë afru lek, Guq, për Klevion, me pren besë. Më gjonë? Se Klevio ka nejt me mu. Ka nejtë një me mu këtu, gjithë Italinë. Mi kanë dhonë 70.000 frank, vetëm mi tregu lokacionin ku është Klevio më qunë për tavolinës. Po nga që ata medi, o Guq. Jo 70.000, 700.000, 7 milion. Sa ti ishte me mu, ku me dhonë shpirt me ty aty une, mu me lek s'unë mblen, o Guq. O që unë shokun tem nuk e shes kur, edhe dikuj që me dikon që unë unë në tavolinë, o Guq. O që unë e Klevin jo për najkon, jo për kon. Po asë një shok tem nuk e shes, o Guq. Kur tiron ty që tu, qatë ha e piki me hongër me mu. Për zotin, o ti, për kokë të vllajt. Ore Guq, për kokë kalamajve nuk bëj me dikur keq, o Guq, se të kam pa e në hall. E kam dash me ta ngjit pa kraun. Me ta dhonë një shtëpi me ne, Duhet po një qetësu. 2000 euro sonte me nxjerrë, jam okay vëlla. Marr një Airbnb për një 2 javë. Ku je tu nejt? Tu bëjtë besë, mu u mshitën vëlla në besë. O goç, ku je tu nejt? Barcelona? Ka marrë një Airbnb vëlla, po duhet ndroj vendin se s'bën. Ma the, ma the. Më panë sa shqiptare më njohën. Gepi. Po si s'njofin o Guq, E, qa po. flet kët? Po që bën ti, edhe që do të bën ty? Kam merak se do më vinë nga 3-4 veta e do i lënë bërvenja 5 veta. O Guq, o vëlla jem, ik, ore, o Guq, ti je në Evropë, hajde në Zvicër, po guxov dikush me të prek. Në Zvicër. Ure më duen lek, më duen një 2000 euro me marrë Airbnb me nxjerr sonte, do hapim lojrën. Ore, ky paska shu fare, o vëlla, unë tam hajde në shtëpi, o vëlla, të vyn lek për shtëpi, unë ta jap shtëpinë time, o shok. Po i ka me diku rrit me ty vëlla, ti je si ari e vëlla. Po s'rrit më vëlla, unë nuk jem me mu, o shok. Jo, vëlla, nuk rri dot me Po s'tu fler me ty me një krevat, o vëlla, Niko, ti vëlla, je ti ke shpitar një dorë si kam unë dy duar, o vëlla, ç'a thua ti? Do 40 Ore, euro vëlla. zihemi në kafaz. Mirë, mirë. Mirë, o Guq, drejt zot. Mirë. A 40.000 euro nism, 40.000 euro e firmos kontratën box live. A firmos kontratën? Për zotin e bëj, 40.000 euro nismi. Jo, një 700 veta i kam rana, 700 veta i kam E tani. 600 do? 400. E mirë, është e du bërën 2000. Kështu, po se firmos E në ndeshja, kontratën. me i shite biletat në YouTube, me e bë nga 2 pound, 5 pound, YouTube live stream, e nxjerrim një 200-300 mijë nga ndeshja, unë e ti. Pa pik problemi, o vëlla nxjerrën lek. Po dush me ditë që edhe ja ki më mreja ku me të reja aty janë dy o Guq. Ja ki Po hajt s'ka ndonjë gjë, vëlla, vetëm me marr një çik një dorë të mirë, vëlla, më duhet të blej një shtëpi për vete. Tu i zoti o Guq. Tu i zoti. Seriozisht, Ty Ahmedi, duhet blej një shtëpi, vëlla. Më rëp shtëpi më vëlla t'japin. Po prandaj po tham rregull një ndeshje boks unë e ti, vëlla. Ore për kok, për me rëp shtëpi e gjë vëllai tonë o Guq. Po e bërëm një ndeshje na siç duhet, me marketing, siç duhet. Unë të betohem ty që i mushim 1500 vetë. No, Po e arrim, mushim. po edhe live me e shit në YouTube 5 Po e bojna euro, me 10 klik, euro. e bojna me live, e lidhim me naj Amazon, me naj qenë që marrim lek. Më duhet blej një po, shtëpi se s'bën me di. Sa kile e kita dhe 84 e kita një, ha? Çfarë vëlla? Sa kile e kita një për momentin? 84 kile? Po s'ka gjë, e firmosëm vetëm në 2 muaj stërvitën. A ke mundësi me hip 90 unë me radhë 90 poshtë? Qasem te 90-a brenda 2 muaj. A, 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 unë, unë i arris në 90. Vi unë te 90-a brenda, o e 87 vi unë brenda 2 muaj. Bre, bashkë të shikoj sa kile i kom tani. Sa kile të na mi hu. Vetëm të shikoj sa kile të na mi hu pune. Aman në medi, rreguaj se më duhen sa lek me ble një shtëpi, vëlla. O gusht ta shikoj sa kile du të ke kjo në vëlla. Ti zbrite 100 kile, unë vite 87 kile. 100 e 15. Unë jam 84, 85 kile. Ok, unë duna mi hek 10 kile. Ti hiq 10 kile. 15 një heki, për 2 muj. Nase, bësh më i shpejt, rrite 105. Jo, jo, ma shpejt të duhem. I heki, vëlla, për 2 muj i heki, vetëm prapë. Shiko, organizoje media, manërë. Më rob shtëpie ta organizoj vëlla. 40.000 euro se vet blej një shtëpi se ja vet lek e boj e boj e boj arenën i jap lek dhe vetë mushi njerëz. Kam ngel pa shtëpi vëlla, duhet me blej një shtëpi se s'bën. Për ta dal mi lojën, dal si dalet loja, ta fusim piqincin. Piqinci thot prish në lojën, e prisha vëlla, e prisha. Ta futa gjej piqincin ku është. Erë. Miku Ku ta marr piqincin mrena. Miku interneti vëlla, nuk di. A ku, ku si u futa vëlla ti? Më futi Gucci. U fut, u fut vëlla bok. Dy muaj kam ndeshje boksi vëlla. Ore, unë tregova, unë unë O Gucci. Nesër të marr telefon, të fus në grup, folim me këta organiza, organizator. O Gucci, bën boks? Kam bërë qa boks o vëlla, vetëm daja kam emër një jetë tërë vëlla, po hajde. Pak të ndo marrë një 20.000 euro kësa radhe, erët. E, o Medi, aman rëp, rregulle, kam ngel pa shpi vëlla. O më rëp shpije dhe rregulloj me edi vëlla. Për dy muaj e boj, e, e boj për një Airbnb vëlla. Ore, me 2.000 euro, o vëlla, u kur ta Medi që e boj, ta boj, midis Siriu do rrafi mund e ti. Ok, unë do ja nis, do pi duhaneve sot e nesër, e do e la Jo, pi duhan, mos e ndalë duhanin. Jo, do e la cigaren, valla, çfarë thua? Ja, ja, pije, pije cigare, për gjithë. Ti pije cigare. Sa raunde, sa raunde do? E bojmë 6, 6 raunde ka 3 minuta. 6 raunde, ok. Nice. 80 minuta. Sa? 46 raunde ka 3 minuta. Pauzi ki ka, ka 45 sekonda. 18 minuta. O Ervi Lumba. E, o, prap, mora se more që parë dhe thash do ikë Dale, Lungo, fitova 40.000 euro. Isa i zënë atje te... Fitova 40.000 euro, o Lungo. O, çuna, kur më more që parë aty E, Gucci, po hupe, po fitove 40.000 ki në xhep. Po fitova sa marr? Në, në 40.000 euro fitova. Po hupe 40.000, a që ke? Po po fitova? Po do, a do me marrë ma shumë, po rrezikove, po humbe i merr vetëm 20.000. Si? A do si humb si fitus mi kap 40.000. Na, ma come on vlla, e di qa audiencë ka me qas aty vlla. O Medi, po unë do kap në gjem, jep dhe mua një loto, vlla. Do me Medin po, bashkë, ti me Medin kundra me në 70. Si është ajo loto që bën ti, vlla? Ma bën ato loto ti që jep lek 200 euro. E, o me, o me, imagjinoje Lungën boks, ta Po e ka, di. o, ta ka, O, Gucci, o Medi, ta bëj një pyetje ty e dha. E. Pse këta janë, së kam shumë komentusa, ti po tallen. Ore, po se kuptoj kaq budalla më shikoni mua ju e çuna. Po tallen me ty, po veç parë me ta, ai tallet me ty, ai me ty. U të u pres fletë shtetet botës të ta Por ju 700 veta shka jeni. E, me, no, Ju 700 veta shkoni të t'ja bëj shpejt keve këtu. O njerëz, ju sheni 700 veta tonë. Ikni te video imja dhe komentoni deri maksimum. Kështu që janë 20 veta që i kapin ka 100 frank. Ikni te faqja im që e kom bo postimin e fundit dhe mytne shpërndarje, shpërndarje dhe komente. 700 veta jeni edhe i herë. Ikni te video e fundit e imja, maksimum komente dhe maksimum shpërndarje. Ta se janë gjova. Unë e Medi boxing. Ha, mirë, mirë, mirë. Jo, ha, tha se s'doni të lozni. Jo, lozë. Ja, këto me nxjerr tiketën, do, piqi. Po, se- po 7 euro kam bërë sot, unë, valla. Po 7 euro kam bërë sot, valla, gjithë ditën. Nesër, Vlori, nesër nxjerr fitues tjetër, vlla. Sa është e mërkurë, vlla. Bleron Bellanoc, atë rritë zoti, vlla jam. Po filloj po shtoj peshën do vete te 90 kg Medi, okay? Po, gjithë qysh, vlla. Ja, po. Unë Po maksimum Gucci, kusha muj me Po, unë fëmijë, sha- o goç. Well, mua Po, më mik mirë, në vlla, avion. maksimum kusha muj me zbrit, vlla, unë muj me zbrit 96, 95. Ahmet, sa je tash për momentin Ahmet? 115 i kisha, sa u futa, sa ja tregova publikës. E shumë. 115. Sa je gjati? Një 88, një 89. O, jemi gjatë njësoj dy. Edhe ti ashtu i gjatë? Po, njëjtën gjatësi. Edhe lungo. Lungo 2. Lungo 2 Nxjerr metra. një herë dorën Medi. 99 me ra. O Med, nxjerr Zip një ta herë kisha dorën. zemër. Me na, Po na, çuna na, kam na, një qenke pyetje për ju, ujë, o Gucci. Kam një pyetje Shiko për ju sa ka, të. shiko sa ka dorën, një dorë e Medit sa dy duart e mia. Do të ham banjo këtu në aeroport, o çuna. I kam dur të trasha, vlla, i kam gjona shumë. Në banjo, o vlla, në banjo. Jo, jo se bia alarmi. I kam dur të trasha, o, o Gucci. Për zotin. Për zotin Po ku s'ta. ta pjere, vlla? Nuk pihet cigare aty. Ore, mos pi cigare, o shok. Ku je? Po unë çmenda, vlla, do të pi cigare, vlla. Ore, mos pi cigare aty, o shok. O Lungo, sa i gjatë je? Futa kjo. Lungo është 2 metra, vlla. O Lungo, sa i gjatë je? Po marrë una Ja, cigareta. 98 është Lungo, o piqinc, në gjëre. Totos Kolum Totos e ka pirë njeri, thot jap, shkojti këtu, shpejt e shpejt, thot. O Medi, Fal, vlla. o Med, kam vlla mos e lëm mbas dore, organizoj ndeshjen. Po ta, Gjomedi, nesra, do të marrë në telefon, dhe do flasim, Më duhet blej Do të një fus shtëpi dy- se s'bën kam ngel rrugëve vlla. Ore vlla, Gjomedi tani. A do me marrë ve lungon me vetë? Lungo është larg. Po, Gucci, larg. Që Po se bleri po me pa rështë, alarm. bojna vlla, është O Lungo, sa i Do gjatë je? pim banjo, çuna. Sa i gjatë je, se në lidhe mend. Inshallah s'nikën avioni e çuna për Meksik. Ku është Sa i banjo? gjatë? Do në style banjo, signora. O lungo, më Pyetja ndihmon sa do i të gjatë një gjë. orën. O lungo, Ure, ku janë banjot, vlla? o lungo, Sa është ora 10 e gjysë niset avioni im. a më ndihmon dot me një gjë lungo? O do ta ndërë çuna. Ol A më Saveri, ndihmon dot kqyri, me vlla. diçka o lungo? Scusa, ma il toilette dove sta? Nuk Ore do. Lungo na çmend o vlla. T'ja bëjmë YouTube, vlla, se më çmendi. O Lungo, na ngjon aty? Sa i shpejt është me rëmë shtëpi. Na ngjon, shef, na ngjon, çka ke bizje, na po? ngjon, ne? O Lungo, na ngjon. Toilette o çuna. Ja, vlla, Dove se sta il është bagno? rrugë. Chi, grazie. Ue, po këtu pije cigare çuna? O gosh, mos e vetë me një. Po këtu s'pi do cigare se janë banjo të hapra, vlla. Ue, të ku... Ti hap vetës probleme për 500 vetë po vlla. Po kjo se di që bën. Albania. Po o o o o o Guq. A di su dale sa mirë do dale posteri aty? Foto kur ta qesim në TikTok? O pa të lëmë bëllanotë, kjo za. Ai se do dalim vlla, ai se do dalim. Me të këpus vlla, për zotin, kam një ditë s'kam bërë stërvitje, po të këpus. Zura një në dorën me di. Ja, ja. Medi, jam gati të vi që tani në Zvicër. Po jam E, pesë e ditë di unë si më bën çuna. komplekset, vlla. Për zotin. Zoti ba. Kam, kam një vit pa bërë stërvitje, vlla. Tre paketa në ditë së bërë. O Po goç, çuna i kam se miku avioni, o miropafshi, goç, po kur shihemi nga ishe tash në Meksika, burg, boje Meksik. stërvitje? Natën e mirë vlla. Ne na shtine me qesh o guq, me ropë qyje. Ama e, Zoti ju ruajt vlla, isha aq i mërzitur, respekt që erdhët. Ju pash, po nuk doja t'ju bezdisja. re. Jo vlla fut me neve këtu, o sa më ke fut me kesh, o guq. Ore E, guq, o sa të mirë. E, Gucci ka net në burg me, sh, me shokët e lagjës, me, me të femirisë që janë A arrit. njerëz, mua më duhet bëj 2000 euro që të marr një Airbnb. Ku Kap kam këtë unë dy sa? euro, për qitë. Jam te puna, Ju vlla. kesh me zor. Jam te puna, vlla. Te puna, te puna e gjithë të. Oh, i mirë Gucci, për zotë. Ore, o vlla, gjë. Kur të është një person i mërzitur, edhe kur shkon të ja lodh karin, normal që të qanë dikush. Ky ka 100 hallë dhe dikush shkon aty ja lun aty. Po i ka let hallët. E kam vënë re, Intriga. Medi, sa më shumë i mërzitur të dukesh, sa më shumë sulmojmë, vlla. Po e normal vlla. Se e kanë shpirtin e prisht, e kanë zemrën e prisht njerëz. E kanë qenë me të pa keq, me të pa të prisht, jo të gëzum. Fiks. Dale të filloj të stërvis kam tu vlla ti forcojnë që kam. O, figjit. Me lënë I qa atë, për ky. Ore, Gucci e këtë di madh me trup, o vlla. Dy orë më gjatë fort Gucci, Kam, valla. kam një vit pa bërë stërvitje, vlla, po dy muaj jam okay. Maksimum dy muaj, dy muaj e gjysë Po jetë. është pa gjatë se Dy ty. muaj ky. rregulloj, vlla. Po, Po be. humba Pa 40 gjatë, a? euro, po fitova Po është më 70 gjatë. Mirë që në I kam fotot me ty unë e me do, si isha unë me ty. Jo, po nuk. Hiqe një herë bluzën, shikoj si je tani. Jam shumë vlla, jam shumë për momentin, jam shumë. Jam shumë o vlla, më rëp shtëpia, jam shumë. A në medio i mak fare o Gucci. O vlla, jam si pitbull vlla, unë jam si pitbull. 100 Na, 100 40.000 115 po kg. humba, vlla, po fitova 60.000. Po i Gucci të madhi pak lart e nëse se. Jo vlla, unë jam si pitbull o vlla, kam shumë E, kilo vlla. O Gucci, thot Mashallah. mreti, o Gucci, thot mreti, thuj Gucci të marri pak lafi nesër se po e pret ta marri. Po e lafit e rregullova shtëpinë, mos ki merak, po ikin në Zvicër. Albanian hit. Nesër vlla. I thuaj O lafit. Gucci, po- O O, Gucci, vetëm vrap. Media. a ki, o Gucci po dush me, ej, Gucci dush me ditë edhe për, për me gjujt, për më mësu. Na nuk di me bë boksën, vlla, po hajde, s'ka ndonjë gjë se ditë mbaj Po grusht. thot është vetë po të lum. Pas ditë hiq fare? Po ditë mbaj grusht, o vlla, sidomos kur është 40.000 euro, s'ka ndonjë gjë. Një lek. E di thuj Gucci. O Gucci. Të rrej avash, avash. Si të diçka me scrops faj. Do të Lek si pyesi kam mbyllë vlla, kam mbyllë O vlla. Gucci, po thot, E do mbyllëm të, është ajo. do të pyesi për diçka në Scrubs, thuj. E kom mbyllë Lenci. T C Qa do të R pyesi U për Scrubs? B S. Nuk e di. Ore, ore Gucci është me ta fut naj thik, naj pirun o vlla. Ai, Dëgjoj, Medi, po gjeta mikrovat, ki kujdes, vlla. O Gu- o Gucci, në vllajn. Boksi është diçka e mirë vlla, është sport. Por që po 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 je ma i zgjur, po je ma strateg fiton vlla. E kam qef sportin, më heq shumë ankthin, më largon ankth. Po normal sporti është një sen që shumë shumë sa të këqija ja hek njërit. Sporti është të manë o vlla, ta man ta man trunin, ta man kryt, ta man trupin, man gjë sen. Medi, organizoje, vlla. A, hajde. Unë un tash më vëlla. U kry ma kjo punë, s'ke qa më lodh hiç, kur ta medi u kry kjo punë, u kry kjo punë. Natën, natën agush. Ku me të piqin qëre? Jam këtu, jam mund, këtu. mund të kemi një 2-3 tiktokera të tjerë që duan të futen në box. Po, pa, pa. Normal, normal, normal. Pa tjetër. Mund të jetë- Mund të jetë natë e madhe vëlla. Pa, muna, muj me bo um, 10 ndeshje, kupton? Po, kur bon janë 10, maksi, minimumi janë 2-13 ndeshje, kuq. Na e na ndeshja e fundit, nata kryes, e, kryesorja. Ore, boj, pse nuk është, s'ka dert. Nuk është keq me dalë. Jemi të pjesor, po më vlla, pse jo? Faleminderit o Zot i gjeta 40000 euro, më duhen 160000 euro të tjera. Po në po vlla. Më duhen edhe 60.000 euro. Ha, në në piqit. O i lezetshëm gushi, o i lezetshëm. Edhe kozakun kisha qef ta mbaja në box. Qa, po qa kozakun, ajo, ajo, për me ta majt pishkin. Kozaku me ta majt pishkin, në vlla. A, me, me të me Jo, dorë në no, ujë. e, e, mba, e mbaja krahën të ndihmonte me peshqir. Ja me ta majt bidonin me ujë, si thot piqinci. No, pse edhe unë do lejuem një njeri, do ishte do ishte natë e bukur me pat kozakun krahun tim. Jo, kozaku do vjen, y, non e motër. Y, y, o kuqi, troki, y, y, y. Po A është ajo, cigatë ajo dhe më duhet se më bën me nerva ajo, ma caro më shumë që turrem ty. jo. Mirë, mirë. Kozak, bokseri. Qa ka thënë zimi se në s'me lexova? Zimin unë e kam shok, o vëllau jam. O lëmë. O Guç, nuk është në Barcelona, valla, si i ke gjithë me kështu. Hm? Në Barcelona nuk është se mirë. Në Zvicër është është Barcelona Mua është, e di çam Barcelona është. arab do rob të shtëpisë. Dola unë ti jam dyqan blija konflekse. Më kanë dalë me kokore, vëlla me kapuça, gzz, goma të rob. Vajta kështu ata menduan sikur kapa në një direkt reagim kishin. Barcelona është e rrezikshme E vëlla. di çfarë lagje keqe që është. E, bo kujdes se ik në aty valla, se Zvicër është Do iki ja, sa të nxjerr 2000 euro do marr një Airbnb andej. E, pa qa 2000 euro, Guç, jemi të fol tamam. Në Na, Zvicër jam mirë, është vëlla. Bleva një fik sot, vajta në dyqan bleva fik. Pa qa ty, Kam buku, kam vënë dhe Po e frigorifer të mua te vetë, dera. ore. Nuk je për luftë, o Guç. Je, Kam, shiko, kam je, vënë shiko, je. frigoriferin te dera, edhe dritaren e kam mirë se hidhem nga dritarja e kalojmë baçe në baçe. Se jam kat katër. Ore, ki që kanë film ki Guç, që o Guç, po. Guç, shko shiko Po të fol jetën, mu valla. me, po të s'kis. Shko shiko jetën, nuk është jeta film. E cet. Çfarë Si e do për bëjmë, luftë, o po? Guç. Ec në Zvicër, thyje karin dhe baf dysh. Atje janë perfekt, shteti më i fortë. Nuk ka Medi, atje po jo për pagesa, a ka vrapa. ndonjë mundësi me marrë sa lek para ndeshjes? Po vëlla merr, po dush me, me, me firmos kontratën o Guç. Po t'ja fjalën vëlla ta them, e bëj, e bëj. E Ore, firmos. ore, edhe mu më dhanë fjalën, më prejt, më bes, po ma prejtën fytyrën, kështu që. No, po ta nis me Hajde. video, unë të them Medi, unë Gucci pranoj ndeshjen tënde, edhe kjo fjala ime është kontrat. Po e theva fjalën, e ke provë. Edhe ashtu më kanë thirrë edhe mu, hajde vëlla këtu, hajm naj gjë, pim naj gjë dhe ç'a më ndodhi. O vëlla, hec këtu, merr lek. Po në Medin, se se kush do me të bë keq këtu, o vëlla. E, pa disa njerëz mund të ketë me Gucci me ty. Full, full e bojmë. Të garantoj, të garantoj që full mushet. 40.000 po humba, po fitova sa më jep? Po qa mund me marrë ma shumë, o Guç 50, ma shumë s'un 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 kap. S'un, unë ja unë po t'i fali lek të mia, Guç. 50.000. Jo, po t'i fali edhe 20, 60k. Ka 40 po 60k humbe po fitova. 40, ja po t'jap lek të mia. Që i kisha marrë, se unë s'du lek, o guq, aty se jam, Okej. na organizojna. Për zotin bëj vlla, do më ndihmo shumë se duhet blej një shtëpi për veten time, Ore ngela vlla, unë nuk rrugë. më vin mua ato lek, o vlla, nuk më vin mua ato lek, a kupton ti? E kam pa, vlla, e kam pa, s'ka. Gulsh po, duhet me qenë serioz, vetëm ta dish. Ma shumë të guqë janë serioz o burr, ta është ti. Jo, nuk do të më robi Me gjithë. rëp shpi janë serioz guqë o burr. Po le që për në shaka këtu. Se kur, se, kur janë gjonat serioze, është serioze. Kur për të tallë, haj tallmi. Okej, Guç, ma i forti fito, vlla jam. Po që i jep vetës përgatitje, Xhamedin. Po më e mira është të shkojë që të shiti ke medi, E më filloj, palestrat, gjonat i ke free. Ore, i kam, e kam palestrën, e kam, e kam palestrën time, o vlla, komplet. Ja ti me ti. Ke ec mirë me di ke palestër? Ja, më para shtëpisë e kam, a do me te me ta tregu? Jo, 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 besoj unë. I ka, i ka bo plaku, mos i bëm qefin medit, plaku me. Ja, Guç, ja, bash, ja, bash trego, ti i t'jap tregoj, këshyre. No, s'ka gjë, vlla, mos lëviz, s'o Ore, okay. kam 300 metra kam, o vlla. No, s'ka gjë, vlla. Ore, hec, s'ka të, se shit, No, me ti besoj, vlla, të besoj. Ore, këshyre, se e kam, se e kam, se e kam, se e kena ndreq. E kena, e kena, ja kom bërë një firmë me udhëheq. Opinion, për zotin po. Këshyre. O Guç, kam nejt me Klevjen me Medin. Kam nejt Ku në shumë Zvicër? për zotin. Si ja kaluat? Shumë, shumë mirë më rëp shtëpia. Shumë. Më fa Olsi që Klevio kishte këngë me Bebe Rexhën, me Rihanën e me Beyoncé. Mos fal shumë. Jo, e fa live që parë që po bën këngë me Beyoncé, me Rihanën e me Bebe Rexhën. Nuk e di, po. O Guqin e kam, i kam dhe shtëpia gjanat, i kam këta për shtëpisë. Të tregoj me di. Kam se po me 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 ndjemin e Allahut. Me Bebe Rexhën. Se kalon trimi bicikletin në rrugë si më kalon djali. A be? I kalon bicikletat jashtë o vlla. Po kush vjen në Zvicër? Je familjar jo, me di? Po me kam tre kalama o, o Guqi. Me jetë, zoti ti ruajt. Po më inshallah gjithë botës edhe armiqve mi. Se kam, ka shku plaku në Velipoj, peqin, kupton? E di se më the. Më kalon gjanat mu, vëlla. Jam... S'kam qetë mja u dhe gjanat ati hiq fare. Sa e shumë është i sakt, kupton? Po dhe si gjithë pleqt. Pa më është... Në send të më send, a Sa kupton? vjeç o babi? 70 i ka bo, po është, s'është i lodhur, vëlla. E Me di, punë o. nuk aty çfarë. Ja s'ka dat. Ja ku e ka, ja ka kalon, ja ka kalon trotineti, vetëm shiko piqit. Sa lërk. Ku i ku i lën gjanat vëlla? Çuni Medit kalon atë, që i thuhet Monipat. Skytër, Po, i lën vëlla nëpër rrugë. skytër. Se rrun fare hiq. Me drethe, me drethe pjekur? Me drejtë Kujton, më kujton ndonjëherë vujtjet e burgut, e, e drejt ndonjëherë cigare. Jo, në? Bujtën e burgut. Më kujton o Më, piqit. më ndihmon, Po ka bo shumë Ka vite, lek e di baba. ndonjëherë Ka kur bo ma shumë kështu vite. si super gjiro, më ndihmon që ka bo shumë Duhan, vite jo, kjo. jo me. hashash, duhan, cigare, me drejt. Po me të, disa vite burg ka bo Gucci. He, Shumë fare. ka lek. Sa? Ka bo shumë burg, burg. E di një. Izoluar Sa kam ka për bo? 13 vjet e gjys izoluar edhe me ato në keme me firmata 16 vjet në sistem. Qa thua, Gucci? Po vëlla, linda una mbas klasës parë më futën burg vëlla. Ka qenë burgaxhiu më i ri i Shqipërisë në Angli vëlla. Kështu, je klasës parë, si e thonë ju nga tje? E kuptoj, e qa do me thonë, vitin e parë, që- Bravo. 16 vjeç, Je, ku ja sa, fillon. 16 vjeç mora 8 vjet burg. E se në pështu, viti i parë i shkollës. Bravo, po. Mirë. Se këta, këta se kupton. Ja, Shnet, fjalë e vëlla. vërtet. Fjalë e vërtet, shnet. Lexon apo jo? Po i lexoj e Klevis. Nëse jo po i lexoj. Shëndet paçit. Le, në në fëzë, unë duhet. Çdo gjë e lexoj apo Klevis. Lexoj për veten time. Me jo, e kam, e kam një SUV, e kam xhipi, vëlla, s'du të marr makina. S'du ma me shpenzu lek në makina. Kishe makinë të bukur vëlla. Ka shumë makina me jetë, shumë të forta. Kam, kam për mi 5 makina e kam të mia ato. Po është hapë me atë? E hapi vetë me, me qeltë. Do e pëta, go goq. Mashallah, vëlla, gjë e bukur. O vlla që e ka pa fund kjo. Gjë e bukur kur ke vendin tënd, vëlla. Kaq dua unë, gjet një 200 euro me ndërtu shtëpinë time, vëlla. Po vlla, po shka ke me jeti se nuk, nuk, orë, orë qënë. Çka do vetë Mediu do vjedh gilat e Medit natën ndërtoj kasollen time me gilat e Medit. Trullohet jeta në herë. Kur e merr me Guq, këtu e ndoj. Guq, kështu ku e ndoj thesin këtu, e kush e shef? A i të e pa ku e ndoj thesin, nuk Guq. Po. Dale se do dal jashtë pi një cigare ose s'kam qef. Po e kam kejt kamera, pëqin se kam. Bravo, Kejt qoftë. kamera kam pëqin. Bravo, qoftë Pi me një atë për cigare zotin, jashtë bravo. vëlla, po do Allah. të ruaj. Po i sa pastër e kam, o pëqin. Po kur u hap kjo me? E kam hap këta. Hu, e ka, e, ma ka shit një Zvicran, pëqin. Ja ki ble ti. Ja kom ble unë, po. E ka Po, hapë, po isha ta një jetën në pëqin në stërvitje, aty kur baba em tha, o karë mire e kitabën, e ti kuptu? Ja këtu se e kam bu, Bravo të qoftë. ja kam hek, e kam bu gjithë treja, e kam bu me plaka me kejt. Bravo, Allah. Këtu i kam ndru, vlla, gjanat kejt i kam bu treja aty, po që, mira, nuk ka keq. Super. Po, më duhet me ja fillu prap, vlla. Se njerëz i ki... E, 700 njerëz janë në, aba- në, në abonament. Ure 700. tjetër, o zemra ime, ure. Këtu janë... Këtu janë dikund... 4 deri 6 mëntor. Qëre? Për Qa- zotin edhe. A e të e pa këtu? E Për para zot. herë që e kallëzoj këtë. Nga qëre? Plaku atit kishte 37. Sa sa shtëpia ka plaku? Një sekondë, lexoni këtë? Urban Pharma Cannabis. Ke hap farmën tënde Medi? Po cannabis vëlla kam që që të 9 vjet, e shef. E kam pa unë, Tregon kam një unë boçe foto. të mirë vëlla. Këtu e këtyre ja kena dhënë Zvicran tani u u dheshin këtë Zvicran. Sa Na, boçe nuk ke hap? besoni ju, o edhe. Këtu vëlla vetëm këtu mrena janë dikund 3000 kvadrat. Dal t'i shikojmë. Ja vëlla. Ta tregoj më iri. Amen. Ja vëlla. Këtu vëlla ishte palestra në shmajt, poshtë, zhdryp poshtë. Këtu është palestra vëlla, në shmajt. Amen. Këtu është palestra. Këtu është palestra. Këtu është farma kanabisit. Hape Amen, që që di tregoj këtyre. Si që di tregoj, amen. Hape farmën e kanabisit ta shikoj pak. Amen. Go, e, këtë foto. Me Medin jam këto guç, Hashim Grosh, A, Groshin e mirë e bën. Guç nuk i Guç ja kena dhon me që- ja, ja kom dhon me punu zvicranëve Guç. Këtu, kqyrne. Merri në një boçe. Qyre, o Beqinc. Medi. O Med, merr në një boçe nga aty ta shikojmë pak. Po jo, Guç, jo. Are, aman, Jo. të lutem, dal ti shikoj si Qyre. e risi në vëlla. Prej se i O, kam unë, Beqinc. i kam unë, po mos bllokojnë live. O, jo, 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 se të na bllokojnë live, të na bllokojnë live, no, o Guç. Po qysh i bëjnë me ujë i rrisin apo ka njeri që i ruan? Normal o vëlla, me, me lampa, me gjithë me gjitha gjanat. Ja, e, po si bllokojnë? Ja, prek ja është. Po ta bllokojnë vëlla ndonjë gjë. CBD gjak ftoft. Po dhe për farma ka vëlla që shitet normal me THC. Kështu tani. Kqyre Ata piçinc. janë AC këta. Piçinc, kqyre vëlla. Këtu mrenda, e shef këtu? Mm. Piçinc. Është saun, këtu e kanë portugest, këtu është kish, këtu e kanë bo kish me një pjesë. Shpit zoti këtu dal në palestër, fut në palestër dal përpara. Hape një herë vendin e kishës, është prifti akoma aty? Jo, jo, nuk është prifti. Pse Këtu prifti duhet rri 24 orë në kishë? Po jo, po nuk është vëlla ka kisha. Nuk s'di vëlla çfarë bën prifti, nuk i përzim priftit. Qa janë tërë këto dhoma kështu e s'ka njeri aty, vëlla? Për vëlla, she shef sa është e gjatë, o vëlla. 3000 kvadrat, o, o Gucci. O Guç, shikoje. O Gucci, Gucci. këtu tani. O Guç. Këtu. Këtu a pjesa tjetër, Gucci. Këtu O, janë banjot, A i shikon o Guç? këtu e ki liftin, Gucci me zhdry poshtë. Tani Gucci, vetëm, opa, se kesh të thy veshin. Ja tani ku është hyrja për me dal. Ja ku është hyrja për me dal. Tani s'un futut kërkush mrena. Vetëm... Tani këtu e kam e në shpinë e kam këtu. Bravo, bravo, mat, për zotin. Po shumë e madhe, dhe i ka 3000 kvadrat i ka. Sa e Vetëm një bleve? kat i ka 3000. Sa e Komplet janë ke dikund. Nuk di vlla, këta është kjo është shumë e madhe, po kjo këtë këtë projekti këtu i ka dikun 7000 kvadrat o, o Guç, kjo është me kap me shit bënja Ti sa o Medi, o Guç. O Guç, shikoje sa o Medi para meje. Shi sa o Medi para meje. Ja Guç. Qyre Guç. Pi këtu i të fillon. Pi këtu i të fillon Guç deri në cep cepit. Janë dikund 500, një 800 metra është vetëm e gatë. Me bo me shit vetëm si tokë, Guç. Me shit dikund është 25 milion i ka vlerë këtu. Minimumi. Direkt nesër që shitet kjo, me dash me shit ata zvicrant e shesin direkt për 25 milion. Banka Zvicrës ta shet këtu. O Med. E plakit meme. Ja, 25 milion. Që duket? Shko vonë këj shoku im këtu në Itali, vetëm S'do ishte dy, keq me pat një 200 që tani rë. e, vetëm dy gjonet e ti boshin 30 milion. Po më ka shumë kena këtu. Peqint. Jo, jo, në Ka Itali, shumë. në Itali, shko vonë këj shoku im. Ja, këtu ku e kam garazhën time. Po më ka thonë Klevis. Klevisin e ki taku e Med? Po, kam taku. Kam taku. Në në te e kush? Nga Vlora. Po, i mirë Klevis. Po. Ja garazhi me. Klevis. Ja garazhi, ishte me mami i Klevisit. Ja, ja, rëfë mirë. Këtë e kam. Kjo kushton 2 3 250. Këtë e kam marrë në 300.000. 300.000. Këtë tjetën, kena shumë, kena 70 makina, kena tonë, do këtu mrena. E ke mo Ky ka- X5? X5? Ja, ku e kam, me përpara. I ka 4.000 kilometra. Kur se kena prek? Hape X5. Kur po që se kena prek? Hape që ka X5, më pëlqen. Aj, e, menon Emina. E, E kam garazhin tjetër, si, si kam dhe gjë, këtë kam, e kam dizelin 40 Emin. Sa që i golf i ri, vëlla, golf, golf teq. edhe golfi më pëlqen shumë. Deshe I mirë është. Deshe ble, bleva Porsche. Ja nuk e shes më bërë, nuk e shes makina me. Tu që e kam ble për shpi nuk i shes kur. 35k golf i ri, ka marrë shkari se golfi teq GT-ja nuk është 35k i ri. A është dina që folë. Ku ka golf? 25.000 deshe bleva në më 2023. GT. Nuk është 35, jo më lahu 00 e ka marrë, e ka marrë dikun të Ai kishte 80.000 Po, km. Sa kilometra e kishte? 80. Sa lek? 20, 25. Si, brother? GT, GT për zot. E sa lek i donte? 25. Come on, 10 points, guys. Ja po aq, na kena marrë në 2023-ën, kur ka dalë, Me 0 të 40 që, ke 40 të tha. a për 50.000 e ka marrë. E pra se jetë Zvicër, keni më, e di unë di. Me 0, ja, o vlla, me, me 0, sa të del nga fa, sa të del nga aty ku e ble, i ke 10.000 direkt. Më ulje, t'ja shet pa titë. Dalsh nga aty ku e ble, një diçka, e ke 10.000 më ulje direkt. A kupton? Ja, nuk e kam TikTok golfin, nuk e qes. Qa me qitë golfin TikTok, o vlla. Po Apo më kup, apo më kupton ku e kam muhabetin. I, i je për shembull ke Benzi, blen një një Benz. Sa del nga nga Benzi, direkt e ke ulje 10000 euro. Sa Normal është për pëqinës. Ajo është gjë normale A dhe pëqinës. t'ja, a ne t'ja japsh mbrapsht ti, 10000 që në hongoj. A normale, s'do nas me mbarë. Po, Është i gëzuar që e ka shitë pëqinës. Dy vlera, dal nga garazhi. Po, e shkujti njëri këtu. Blej apartament zemër 10 10 ngrejtje. 10% ngrejtje. Po 6 e 63 shi vlla, 63 ne kam lodhë, e kam marrë shpirtin vlla. Po, qa thua, me? Ato e kam marrë sa pa dal 2019-ën, O Guç, po ti Pastaj- ke pasaportë anglez. pa na i direkt në Shqipëni. Për në s'bën gjë aty ato. Kur ki qëtë vitë, dër shtëpisë vlla, në shtëpi. Ta latë, faleminderit vlla. Peqinci, Peqinci është marrë dhe Peqinci, po Peqinci e është gjitha të mediu. A ka në njëri tjetër që do të ndeshet me mua njëtën natë? Viti 04, inshallah në fundjavës du me shit. Inshallah mër e blena e shqiptari, që më ka dhënë do ta marrë. E kam në shitje Peqinc X5-in Emin. Inshallah marrë e shqiptari që më ka thonë. Ka shumë makina të forta Zvicra, vlla, ma mendi që të shblej unë sëri e shtatën Po me, Zvicër. po me çaj ke bërë lekun, vëlla, me çaj e marr. Qa zanati ke? Si të thëmë zanatën, o vlla tani, pa kompjuter, një pyetje, pak të ranë. Një ta shpjegoj unë. Do të shpjegoj në fik. Plaku, vlla, plaku. Baba. Shumë, shumë, Zanata. shumë, Ah, shumë, shumë. ke fat shumë. baban. Se ti ishte për metin, ishim ra belak. Qa zanati ka pat babaj? Baba im, e, Guç ka pas hotelet e veta, i ka pas blem, po i ka pas në qytetet më të fortë ku janë turistët më të më të në Davos. Një hotel ka kushtuar aty 45 milion. A i keni akoma? Tre i ka pas dhe tu tre i ka shit piqinc. E di më ka tërgove, ka se dërreje. Po kështu më kështu e tërgove. Po nuk e qërë kom bërë të piqinc. Jo, jo, pas thashë do ndroje. Po jo, po unë që të rraj. Kështu që unë s'kam dash me udhëheq ato gjana piqi, e ti Gucci se nuk është vështirë me udhëheq vëlla gastronomi, hotele, gjanash. E, kështu që pastaj me, me apartmane, me shtëpia, me ndërtime, kupton? Me ble, me shit, me ble, me shit shtëpia, kështu që. Po nuk tregoj vëlla kur gjana thella thella, kupton? Se s'është baba em nuk ka që me tregu gjana vëlla. Është është shumë i qetë. Po në TikTok pse rrije me di? Me up kohë vëlla, s'jam unë për TikTok vëlla. Kam mërzitën babën tim shumë. S'ka dashur bëjmë kur që të futim rrjete sociale. Ty ta ka, ty ta ka bë zoti ta marr risk. Kisha një Po le- ditë isha në gjendje tani rëpt as nuk dukesha më në internet rëpt, rrija fsherasi. Blija një shtëpinë time, rrija fsheras. rëpt. Po e Gucci, në gjallë vllajt tanë. Gjatë, atë të kom diçka me di. Nuk është puna vetë të leku. Është puna ka herë dhe me hup kohë. Nuk dua, nuk dua leku me di, vetëm duhet ndërtoj një shtëpinë time që ta kem për veten time. po. Se të jetë për botën të la rrugës, po. Vetëm duhet bëj një kasolle të vogël. Po nuk bën. Avash, avash. Je, inshallah. Hot, e, më fat lumi, mos u qello med, mos u qello në qesh. Fatlumi. Fatlumi është lig tjetër. Që të bo, që të foto që i fut? Çfarë foto? Jo, e them njonit këtu. A, Roma është, aha. Italinë e kam këtu mrap. Mrapsht. Roma. O Gucci, vëlla. Ti me qenë mm, i zgjut vjen Zvicrë, vëlla. Po ti, vëlla. O meta milioneri je. Nuk di të rri me njerëz do me di, s'rri dot me njerëz do. Ore, s'ke qa me nejt me mua, shë këta s'du me nejt me ty, o vëlla. Kupton ti? As ti s'rri me mua, as unë s'rri me ty, o vëlla. Ke Çfarë do bëj shpiton, Zvicrën? po na, po qa po na, Itali, të nisi foto Bella. Kobi, këto milioner, kjo. Po thu s'Kobi, ja? Bella Nucën, ha. O Skobi, sa thu, sa lek i pas në prone? E kuptova. O fatlum. E ne, Unë të thë. s'kam njoft ndonjëherë milioner kaq shumë fuqishëm si Medi. re. Mendova se Sami jo, është i vlla. fuqishëm. re. Sa mirë, vëlla, ngjo, ngjo, ngjo diçka. Unë Sami nuk jo, jam. Sami jo bilioner. Na, Sami, Sami ka një 5 Sami milion është në shumë- gjendje. Qa? Sami? Vetëm 5 milion i ndihmon tërë A njerëzit di me sa, 5 a do, milion që a, ka. Rre, a do me ta tregu, Rreha për shumë. piqit, Për shumë të flas a ama. di se bizi, a do me të me të me të me ta thonë një sen, Flas një herë. Kam ndejt Një unë me sekond, Sami piqit, nuk ka një thënë sekond. vetë, me 5 milion që kam tha, provoj t'i ndihmoj tërë njerëzit, u jap nga një çik çik. O Gucci, do me tregu diçka, e, e, çka ka firmos punën e fundit Sami, sa lek? Po leja ama. Një biznis që ka bë Sami, 90 milion. Mua unë Një. kur u ula ma tregoj me çdo gjë me llogari tha 5 milion kam, provoj t'i Pa ndihmoj 5 tërë milion i njerëzit. ka gjujt për një muj në TikTok, o vëlla. E kisha 12 tha, 7 i gjuajta më ka ngel 5, Por e po dy pa i provoj ka t'i ndihmoj 12 të i ka tërë. gjujt për 2 muaj, o vëlla. Sami. Sami është Mua- mua kështu më tha. multimilioner. Sami, minimumin aq lek që ka harxhuar në TikTok do t'i keni Sami 500 milion. Na, mua Sami më është tha, shumë i kisha, fortë. mua unë kur ndenda me Samin, më tha Sami, kisha Po 12 asnjë milion tha. person që ka shumë lek s'tregon. M- Po ma tregoj me llogari Gjaktof, vëlla, pse më tha, vëlla? kisha 12 milion, gjuajta 7 milion tha, tani më ka ngel 5 milion, po provoj t'i ndihmoj tërë Gjaktof me nuk 5 milion. tregojnë. Gjaftov, gjavllajn ta nuk tregon dikush që ka shumë lek, Po që leja ka ama. lek. Nuk për zotin, jo që Nuk po. tregon një multimilioner, një bilioner që ka shumë lek, vëlla, gjam vëlla, se i gjuhën kejt. Hyjenat. Ngom një medin, ai që ka lek nuk tregon që i ka ato lek. A ka parku aty në në Zvicër? A piqit. O vlla, po këta s'din asnjë gjo, o shok. O Vicenci, janë muhabete TikTok, o vlla. Ai, ai, ai ka harxhu, i ka harxhu, për, a, a di sa lek i ka harxhu vetëm Sami qëtu në TikTok? Nejse mos e maj më goj, për zotin, lej. Milion, o vlla. E di po nejse, mos e maj më goj fare. S'është mirë. Qysh në jo, më vlla. Po ti, ta qifsha familjen, për se medi nuk preki punë të këqija, ta qifsha familjen, për. Se s'më vynë më punë të këqija. Edhe me punu punë të këqija, dush me pas koqe, dush me pas bolet katror. Dush me kon pilsame. Po unë si kam bolet katror, dush me kon... Kisha një 200 mishë tani në gjendje, di si si pilsame me, me, me punu ma si punë, dush me unë si kam bolet katror. Medi për zotin kisha një 200 mijë në gjendje tani e di si bëhesh an vëlla. Çfarë do bësh me 200 mijë ku çfarë do më trego? Bën me 200 mijë. A di ha, ç'do të bëj? Do blija një 2-3 tulla, do ndërtoja një kasollen time, ku të flija, ku të rrija vendi im. Po, okay, në këtë po pastaj? Ha? Po pastaj ç'do të bëj? Do dilja live, do i tregoja njerëzve, ndërtova shtëpinë time, kasollen time. O gosh, nuk është më punë se 50.000 bën një shpi, e në luks. Ore, foni tërë, ju se keni shpi, vlla, nuk jeni rrugës si ju. O Gjergj, a do me ta qi gruna familjen? O, o Guq, nga medin, me 200.000, nëse nuk din me udhë, këshyre Guq, shumë ta mirë pëqinci. Me 200.000, nuk blen ti shpi direkt. Po je i zgjut. Direkt, në Angli në Londër. Ja kisha nisë në Londër. Në Londër me 200 mijë kisha nisë. 100 e ca, 100 e ca. A që e pëqica? Për zot. Ore shpit në Londër janë minimum 400, po unë po them, unë e gjeja një vend kështu kot fare 200. Jashtë. Jashtë Londrës. Kat, me me 200 mijë gjen shtëpi në Londër vëlla. Gjeja shtëpi në Londër me 200 mijë pa dritare, pa dyer, pa asgjë, pa drita, pa asgjë. Sigurisht që ka vëlla më shumë saj. O Skubi, edhe njëherë publika. Unë nuk i kom fitu. Jo, I kam fitu familja jam, i kanë ndërtu këto prona. Ju që më pyetni mu, nuk janë, po unë punoj te baba jam, po kum punu për babën të me vjetë. Po që i kanë bë të partë. Pasunia shkon o vëlla. Medi djaloj fëmijëve të vet, kështu është kjo punë. Bab gjyshi, bab, se baba e mu, unë kalamajve. Faleminderit Eli. Ja shkon vëlla brez mas brezi. Sa e bukur që je Eli, mashallah, zoti. Se Kozaku do ti me lekët e babës, po ma mirë me lekët e babës a me lekët e TikTokut. Nuk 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 është vllai, baba jam është. Po fiks e fiks. Jo ti kush po me lekët e babit, po si kuptoj vëlla këto me lekë. Lumtari i babës tëm. Po po si kuptoj vëlla më thotë po ti me lekët e babës. Po çfarë të bëj tani? Me si thon babës të mos më jep lekë që punoj unë. Po unë nuk djaloj fëmijës. Po po ata thon po unë djaloj fëmijës mi. Po kështu është ka ku ka kryer jetë, o vlla, nuk e bëm ne. Nuk e bëm ne jetën si dum. Kështu ke në po. ardhë të një. Nuk i kuptoj vëlla këta. Po ça thojmë ne, hajtë punojmë t'i lojmë fëmisë një diçka. Po ça thojmë në këtë gjë? Hajtë, hajtë punojmë vlla se puno tash si je i ri që t'i lojmë fëmisë si diçka. Po ça thojmë në këtë gjë? Po ça fëmijë më për zotin që që në leku të të kisha babin e 2 minuta vetëm ta kisha babin gjallë. Peqinc. O Peqinc. As ti se ke goqe? Peqinc, a, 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 do, a do me thonë diçka? A di sa vjeç më ka lënë baba mu goqe? Ja, Mirë, vlla, u rrit. Më ka lënë një sekond. Fantazma. Eli, sa e bukur që je, a do të martohemi bashkë ne Eli? Ore, guqu. O goq. Këte, o vlla i vogël, jam gjashtë vëllezër. Je gjashtë vëllezër, Jam- mashallah. Këte më ka lënë një vjeç. Qa thua, piqin? Për A që i ka i baba? Jo. Mu më kalon 14. 14 vjeç kam qenë unë, ka 15 vjet që më ka vdek. Zoti që ka vë. Rrafsh. Lumë për ata që e kanë, a kupton? Imagjino ka thënë. Jetën po E, o, o, duam dhe piqit. bëjmë ne si duam po thot njëri, Ishim, po jo ishim me të unë, askush ishim të unë, e, kos, m, të unë shpi, edhe vjen Kosako që papafingo, kupton? Edhe thot, thot më bet, e kujt është kjo? Po thash u kare, a kjo ardhë të unë? A, e shikon papafingon, edhe më thot, sa i nata të më vjen, pse, thot ti e ki unë se kam, e thash u kare, u Ah, kja bleve në Gjilan. Po, tha sa i nata e kam, tha ti e ki. A di që ka, a di që ka ble atje? Sa gjithë gjithë katin e funit, o Guç. Ku në Gjilan? Po. Sa hyrje mund të jenë për kati funit? Sa qa? Sa, sa hyrje, sa shtëpia? Gjasht. Gjasht, janë 2 kat 2 2. 700 kvadrat është njonja, 400 është njonja, 1200, dikund. Dikund 2000 ca kvadrat. Me, me balkona, me gjësen. Po, po. Ore, Kozaku, pa më të mu, se ke, a muj me marrë për vetë, babën tim, ta bëj edhe unë babë. Ai, ai është karë, vlla. I madh Kozaku, dhe, më ka nis një video me Kozaku në banjë si lepër lëvizte, vlla. Ai është cheers. Ai, O Guç, Por po ti a s'ke shtëpi në Londër? Gjuete me arma morën shtëpinë e mamit shteti, vlla. Harrove kur më gjuete me armë para 6 muaj, 7 muaj, mua më futën dhe në burg kur më gjuete me armë. Që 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 të morën shtëpinë? Se ke parë videon kur më gjuetën që isha live me Klevion, unë po rrija te balkoni mamit, më erdhën më gjuetën 3 herë me dy arma. Po shtëpinë pse? E mori shpinë shteti, vlla, ja mori shpinë dhe mamas. Mirë mua më lanë rrugës, po më lanë dhe maman pa shpi. 18 vjet shpi, vlla, tërë ato kujtime. Edhe më futën burg 6 muaj. Kur më gjuetën me armë herën e parë para 7 muaj, 8 muaj. E si me ta marrë shpinë, për çfarë arsye Guç? Komshint Ishin shtëpi fan sociale. kanë kanë merak se po jetuam atje, mund të vriten komshint e mund të lëndohen fëmijët. Nga e që unë jam duke E u patët ndjekur. bleme? Ha? E patët bleme në emrin të mamit? Ishte shtëpia që ishte e drejta e jonë shtëpia, edhe e lanim me ngadalë, na e va drejt shteti, nga e që kishim Sociale. nga e që kemi 28 vjet në Angli. E di, e di, e di që funksionon. Sociale që ta jep shteti, Po, e ne e edhe- pagua avash avash. Ishte e vlerë e shtëpisë 800.000 euro, e kishim drejt ta minim gjysmë për gjysmë shtëpinë, e lanim me ngadalë, e paguanim shtëpinë. Me E kam kredi. parasysh, po. Po, po, është e Bravo. drejta që ta jep shteti. Po, po, çdo Jo, kush e jo. po... Më vlla, nuk është vetëm në Angli, në tanë botën është Guç ashtu. A kupton ti Jo, e jo, vlla, unë kështu, nuk më shpejt ta flet me shpjegoj. njeri vlla, ai shumë i ka mërzit njerëzit vlla nga TikToku. Këtu në Itali funksionon kështu. Në qoftë se kena në në qoftë se je familjar, s'ke ku shkon, jo keni marrë sa keni shkuar në Angli këtë gjë, ë? Në ta jep shteti. Jo vlla, e di sa kemi kemi luftuar për shtëpi, vajtëm na çuan në Skoci. Skoci 2 vjet. Aq ku s'kemi lëvizu vlla, pastaj 18 vjet morëm atë shpinë që kishim. E pra, ta jep shteti për nim, për familjen. O Peqinc, erdhi ai, se s'dua me përmend emrin, ai ai me B. Ban E nejse, në mos nga 5 orë larg vlla. Erdhi kishte 30000 veta që po e ndiqnin live. Jam te shtëpia jote, do të bëj këtë. Ah, shtëpi komune Gucci. Nuk e di si thirret në shqip. Kur erdhi ai Peqin, ishin 30.000 veta në live vlla. Tre veta nga Amerika kanë thirr policinë, i kanë thënë ka vajt te shtëpia e Fabion Kuçit. Tani ata e kapën Ah, tani e kuptoj Peqin si ja kanë marrë se komshit janë në rrezik. Bravo. Bravo. Tani po, po, ata kështu po ata thanë 30.000 veta prit se mund të bëhet e madhe kjo gjë. E arrestuan Po, po. atë, ja, e arrestuan, edhe i vanë letër, i thanë mos u qas afër filanit. Ky doli tani tha, o, Ah, më spionovi, okay. është spiun Gucci, tha. Me më prish emrin, Okej. me më dëmtu. Pastaj njëjtën natë, më erdhën më gjujtën, po pija unë, po rrija te balkoni, po flisja me Klevion E live. majme, e majme, e majme. Duke fol E me kuptova, Klevion live, sa e kuptova. fika unë, E na më dolën tre komshit. veta me më gjujt me armë. Njëri më bënte kështu, tjetri nga mbrapa donte më gjuante në kokë. Tre pluma më kanë gjuajt Po, e vlla, kuptoj. unë e di ato gjyla. E razjon, e kuptoj vëlla. E majme, e majme. I kam gjuajt me gyla hekri, ikën me vrap. Pastaj më arrestuan, më futën në burg 6 muaj. Ke hynë Ore. mrena në shteti, ke hynë në shteti mrena në Sa shtëpi. Roni. O Hyri Peqin, shteti Cili- vlla, pastaj kur më Eh. gjuajtën me armë, doli ai që erdhi nga 5 orë larg, më denoncoi më futi në burg. E majme, e majme. Tani këta O, Peqin, se morën kam një vesh pyetje, se vlla. thanë, Je i rrezikshëm. Mm. Në Itali si blehet shtëpia, më nuk më tregu. Ku lloj fare. Vetëm të kesh lekë në rregull. Të A është është shumë lirë. a është e komplikume? Po thjesht fare. Sa kushton një shtëpi? Aty ku jeti? Fare. Me Nga gjysmë milioni e merr një? Çfarë? Jo, a? Që që thua? Më 5, 6, 7, 8, në 10. Me, me 500.000, në 10 shtëpia. Sa? 10 copë. E kapën lungon, e kthyen lungon. Po pra, pas e lënë në avion. U kthy te Rihana. E, Po, imagjino Piqinc, Piqinc, këtu ku jam unë, vetëm unë, ku jam unë. Janë 149 kvadrat, është 1.1 milion. Atje ku kena Atje ku kena qenë, ku isha unë? E, po, 1.1 milion është vetëm kjo. Faleminderit vlla, Zoti t'i shtoftë. Edhe nuk është e madhe, 150, 150 kvadrat. Sa çmimet, sa Jo, jo. qenkë. O vlla, më gjo mu. Shpia këtu me në Zvicër është si nata me ditën. Këtu shtëpiat në Zvicër janë luks, luks, luks. u. Në Zvicër je Këtu janë Peqinc? shtëpiat. Në Itali Jo, apo rrinë që? Këtu, këtu shtëpiat nuk janë hiç të mira. Shtëpinë e ble, e na e bën gjithë na para këtu. vlla. Kanë shtëpia të mira, kuptojnë, të reja, që kushtojnë 120, 130, 200, kanë vila, kupton? 1 milion, kupton? Kanë këtu. A me 1 milion e merr vila aty, a? Me 500.000 merr super vil, po super super vil. Allo. Vil gjithë në me tokë, në me pishinë, Vetëm, në çfarë. vetëm s'du të heci me ta kallzu shpin këtu që është plaku, me ta tregu oborrin dhe pamjes e shtëpia, po tregova sa lek që bën ti çmendësh. E di o valla, nuk i ke hall ti bu. Kur ndër 5 milion s'e kap. Kur, kur. Hiç Po fare. di se me ke. Është Sa pas ka dallimin në Itali, apo që Italia që ka luks fare më 500. Po. Këtu e po ka shumë Po ma mirë, Po, ma mirë që ma mirë që ka Itali me tu mos ja qi motrën. Po me di, jo, më burë se këtu 1200 euro, 1200 deri 1600 euro rroga mujore, po. 1200 marrin gratë, 1100 kështu, mund të marrin, burrat 1400 deri 1600. Kupton? Është ndryshe Italia e burr. A ne k- shteti italian e ka bo fix se pagu qeran. Po? 4-5 4-500 euro qeraja këtu. Pagu qeran, drita ujë gaz. Të hongme të pime, jo makina, e në cigare hy borxh, kupton? Qa thu? Është jetë kështu, më afërsisht si Shqipëri. I, më mirë si Shqipëri. Tash për momentin është më Ma mirë mirë se Shqipëri është, ma mirë se Shqipëri e ke. Është më mirë për tash në Shqipëri. Ore me rob shpije qenë ka ide e mirë aty me marrë një shpi o vlla për pushim, me nej tre muj verës aty. Që ka këtu? Po ke qetësi në vlla aty. Qa thua? Krahason në Itali me Zvicrën ti për ke piti. Qa qetësi unë për vit të rri atje për qef dhe vika ti këtu. Të s'ka si gjë o met. Ore vlla po niki shumë pushime në Itali rri o vlla. Nuk po flasim për venet të shtrejta, po flasim ku jetojmë. Po, po aty, po aty kini ju naj lagje vlla, ma poshtë dikun aty, jam bibione, ka naj, naj shpi të mire me aty afër. E pja vleka vlla me marrë aty, se kam ditë vlla që, që janë aq, aq kështu çmimet në Itali, vlla, kam menu që çmimet janë shumë, shumë trona. Më më gjë, nuk po flasim për venet luksoze. Se E kuptova, e kuptova, e kuptova vlla, kuptova. Po flas ku jetoj unë, atje ku jetoj unë kushtojnë shtëpiat shumë pak. A për çfarë qytet, a, a për çfarë qytet je Peqin ti vlla? Bologna. Bologna, okay. Po ti s'e ke shumë larg për meje. Nuk kam ardhur nga ty 6 orë jam. 6 orë je maksimumi këtu. Po, nuk kam bon ma mendi që e bona shpejt fare që u çudit. Atje isha ti pa mend o vlla. Që mua që sa nuk e besu ti. Po nuk besu më vlla se erdha për 4 orë u futim brenda atë na. E kam hec fort fare, edhe më kishin kap gjithë kamrat. Unë e dija si në Itali se këtu amaj me sa të eci makina amaj në Itali. Sa të qesi makinë, unë ashtu heci në Itali. A s'ka gjobe të ronda aty? Ka, pa po nuk, nuk kam marrë në me thonë drejt. Sa hyna në Zvicër, kur po vija, lash çunat una në Zvicër, lash Klevin çunat, kur po vija më zbrite në Guç, po bite shi, më vum prang, më vum prangat, ma men që më vum, vum prangat më kur po vija. E di, e di unë, e di. O vlla, më shtrim për tokë, ka që bëjnë të më. Ka pse, ishte për tec në tunel 110, unë isha 127. O vlla, tha qa bona, më. O vlla, je, i, O me të shqelmin kurriz mu, o vlla, në prangat, mrapsh, kështu. o vlla je në Zvicër, o vlla. E pa se dija më por me të falë më bëjmë këtë si njësha, ku dija që unë? O, o Peqinc, gjatë shpejt vllajnë tanë. Një, një kushërini im, para 15 viteve kanë, e kanë zonë autostradë. 120, ka qenë dikun 250. Ka hongër 18 muj burg dhe makinën, disi ja kanë pru makinën. Një metër me një metër katror, e shtypt, para shpisë. Mu më vu 1000 euro gjoba ditë, edhe duhet ta pagoja direkt. Direkt, direkt, se thojnë, ik për, për Itali, ja pagu gjobën. Ne dini ose më në telefon, më mëne që u bëtë E di, e di, tani, u më, tani ja nisa me qesh se u më kujtohet, por ato isha të zgju. Se sa hape dot, nuk më nishin më hape telefonin mua do. Oh, e di. Është le mërën në të shtëpisë, unë unë neli meni hash do bëj burg vëlla. Se më pa të thonë ti, ma mend që pa të thonë ti po po burg një në ty. I thash në dhe Klevi se thash, pa patent e mante Klevi, çdo ditë, o Klevi, o qa o vlla, qa i të bo, o, o vlla jam. Po ti gra makinës, o vlla, mos e të fusin mrena, o vlla. Qa du thash për kokë djali, thash të fusin burg mrena, o vlla, thash Zvicër, pa patent. Thash mos vlla se i qëtë vetës probleme. Zvicra shumë shumë ka shumë ka e siguri. Po mirë që ka siguri, kështu jena që të sigurt, kupton? Ja, më këto janë njerëz të mirë për zotin. Adicion karabinieri perfekt, rob perfekt. Perfekt. Për kokë vllait, më të mirë se Shqipëri. Ashtu janë, a? Mos u shok të sjellshëm, të lutem thot. Atje, ata atje flishin o vlla, flishin me njërin tjetrin. Ka sa sa Që i thotë racist, ju thashë aty. Racist, racist, e di. Vlla, qysh më kapi kështu mua nisë durt mbrapa. Ore të kapin, të kapin këta, të kapin. I tho po i foli unë, o, invalid, leshi, preshi, kështu. U pytën ata më shtrin për tokë, o shok. Të rrojnë karin këta vëlla fare hiq. Po këtu në Itali janë. Këtë di vëlla, po pse nuk e ke fjalën, o ti Arsim. Këtu në Itali, të të lutem, të lutem, mund të më japësh pa dokumentet. Po, po në Angli ku që s'janë policia? Ore Gucci. Po, po. Po po kush? Po i policia në Angli, a janë racista? Vlla, ke dëgjuar ndonjëherë të lutem? Po, thonë? Të lutem, mirë, si je, të lutem, faleminderit. Aty e hëngre. Hajde birin fije për që ca dhe muhabetit Gucci tani. Hajde kush e kuptoj, e kuptoj Gucci tani. Të lutem, mirë, të lutem, mirë. Të të rrafin, a? Të kuptojmë. Po, po, mos ki merak do e rregullojmë, të kuptojmë. Vetëm hajde një çik. Çdo gjë me ëmbëlsirë vëlla. Pse të rrafin vërtet? Po edhe të rrafin vëlla, u tregon diçka që s... O, Gucci, ta kësha zë më knaqe, me Sa rëmi e më ka shpije. rrahur mua, mund të kanë rrahur mbi mbi 30 herë mund të kem më kanë rrahur. Qa 30 mund të kem rrahur, më kanë rrahur mbi 50 herë vëlla. Kjo ma fa. O goç, këtu nuk, jo, nuk, këtu nuk ka Mund më shumë. kenë rrahur mbi 50 herë policat vëlla. Jo të Këtu rrah nuk me ka kështu që shans. na një plem ti je si u mirë, po them që më kapnin zvar vëlla. No way, man. Për zotin vëlla. E di, pastaj fillova, fillova të zgjohesha më shumë kur më vinin vonë, hidhesha te kërvati unë i kapja e i tërhiqja një poshtë kërvatit e nuk e lëshoja vëlla që të niknin. I mbaja gjysë orë brenda në vonë vëlla. Në burg? Në burg pe o Medi, për Allahun vëlla, e di sa mbi 50 herë mund të më kenë marrë zvar vëlla. Tregoj unë duart, shiko duart e prangave që më janë qep prangat vëlla. Një orë me pranga më tërhiqnin zvar me më çu 100 metra. Sa njerëz këqija. Sa ka hekër, sa ka hekër, për që të kemi rëpshë. Valla, pi- Duke nuk, pi pati agjëruar kur ka vëlla. dalë në I ka pak. Kur ka dalë Gucci në burg. E, e ma mend ti Gucci, si e ka marrë famën Alma, Gucci. faleminderit Alma. Gucci e mori famën duke nejt kështu. Mhm. Kështu. Pa fol, pa fol fare. A amla. Vetëm si herë. Si e të mund ta gjejnë atë foto? Foton e Gucci. burgut. Aty kam bërë 42 ditë biruc pa ngrën, pa u lar, pa asgjë. Shikoj çikën. Po vlla, ky si si mbot mishi. Aty Peqinc, kur falesha vëlla, më vinin e di me ato që kur hedh shishe me zjarr që mbrojnë, më vinin me ato, më kapnin, më mbanin cep të vomës vëlla, më, më hiqnin çdo gjë nga voma, as batanije nuk më linin vëlla. Flija në tokë. E, si që shpreh, si që shpreh bëjmë për Gucci. Ka pas jetën e vështirë shumë ky. Shumë shprehje të bukura bëjmë me ty. O Gucci, a din më shkoni ka folë? Prit. Gucci. Ore Gucci, pas ke qenë, vlla, pas ke hekë, Gucci. Gucci? E ke pa videon e fundit kur provon të vrisnin Medi? Jo. Se ke parë videon e A por me të vetë diçka Gucci? E kam shiku po të një pishan fije, se kuptoj qa. E, po kur thot, po kur thot, kur e marrin pyetjen, no comment. No comment. Me me gjuhet, me gjuajtën, me gjuajtën për në fytyrë me me plum me di. U vajta kështu shikoje, mu fut plumi këtu vëlla, më ka dal këtej. Më Qa, gjuajtën qa drejt për plumë ka drejt. pas ka piqinc? Ha? Ore vlla, çfarë po flet për Gucci? Ka qenë super. Pra, pa plumi sy ka fut krasi i ka dalë pikrajtë, vlla, këshyrë. Shikoje ku mu fut. O çon. Ky ka Edhe vujt edhe shumë në kurriz fare. kam plum. Edhe në kurriz në shtëpi më gjuajtën. Qa thua, Më, më, më gjujti, më gjujti dhe njëri, më gjujti njëri i fundit, më gjujti për ngjoks, më gjujti ngjoks me plum, shyqyr zoti kapa mikroval që e mbrojta veten vlla, edhe isha i plagosur. Qa thua, re Guc, se kam ditë më vëllai. Shikoje videon vlla. Në Durrës. Si në burg, shiko pa në burg, shi sa stërvitje botë. Për zotin Medi jam i keq. Uj, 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 uj. Tregoja Medi, tregoja. Jam i keq për Prit, prit. Shiko, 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 shiko sa ka qenë. Këtu ngrien 190 kg shtangën. Bench Këtu pas ke qenë top, këtu pas ke qenë top form. 190 kg e bëja shtangën vëlla. Shiko që trupin. Shiko pak trupin. Shiko pak trupin, o ment. Po trupa. Um, ky djali e shoku Klevios, Gerti. Prit, prit. Ai është shoku Ger, um, shoku Klevios nga Amerika, nga Chicago. Ka befasu tani, ha? O vlla. Shisi. Gucci, vetëm e se Shisi ka qenë ku ka dalë. Disa vete i ka pas. Kjo e kishe live-in 50. Isha i Me qetë, telefon. kam qenë i qetë, ma morën qetësinë, vlla, Shumë i ma qetë. caruan shumë. E, shumë i qetë ke qenë. Më mungon qetësia që kisha. Shiko sa i gjatë, o. Shiko pak sa i gjatë, o, met. Nga kiko ka kika se super i gjatë që e ka ky. Shumë, shumë. Më morën qetësinë, vlla. E, shumë i qetë ke qenë. Pa, akoma është i qetë. A jam lodh shumë me di, vlla. Shikoj vi, Peqin, tregoja pak videon Tobi, ku një gjuajtë me 88, armë. një 89, një 90 afër. Shikoj videon ku më gjuajtë te Instagrami e kam postuar. Ore, E kam pa, Merë e kam shtëpia pa. pa vadhon, po... A, ai që kështet pistoleta, aty gjunë mrap? A goç ke Kanë pa ndryshu tre shumë. pistoleta, vlla. Kanë gjuajt 5 herë. Bam, bam, bam. Kubi, po s'e ka me mas, Kubi. Ore, vlla ti që ke si macat, me nën shpirt o Gucci. E di, po problemi është duhet me u bë ma qok, vlla, Na, me na, kap gjeta, 200 gjeta. euro. E, e gjeta. Gucci është pidhrop. Charing Cross Police Station, and I am interviewing, just say your name for the recorder, please. No comment. No problem. Okay. Um, for the purpose of this, Si I ka will need to just telefonin në get bole unë këtu, ta fshera si në bole telefonin të koqe. Anything you do say may be given in evidence. Uh, do you understand the caution as I've explained it there? No comment. Okay. Footage in the white t-shirt. E, po, e di. No comment. E kam pa këtu. Were you in Vetëm no U comment. futa, no u futa në TikTok 3 ditë e vajta u dorëzova vlla, mendova se do isha në burg. Vajta u dorëzova në stacion e policie. Ore, Gucci, më më qenë, më nguti mu vlla ike edhe pi Barcelonës, shkoj me në event, ma qenë se Barcelona nuk është vendi qenë. Më duhen 2000 euro me Do marrë në një event. hyrje tjetër vlla, më duhet 2000 euro me marrë një Unë Airbnb. thom me ik vlla pe aty dhe të hyrën tjetër. Ore më duhen 2000 euro me marrë Airbnb vlla, kam harxhuar 20000 euro brenda 2 10 ditë. Po ku i harxhove? vlla? Ha? Ku i harxhove vlla 20000? Në Londër bleva makinë me qera, kështu me depozit, pagova gjysmat, më doli çështje tjetër ika, e lash makinën. 10.000 mikën aty. Hotele minuti fundit 500, bileta, ushqim, një 1000 gati Airbnb a vlla, për një javë. Ky do, o met, në gjë që do ky. 200.000 euro Do me në marrë një shok. shtëpinë time vlla, kaq. O goç, o met, ky do shok të mirë, shok të qetë. Ore jetë vetëm Po ta kisha 200.000 pas një euro shok vlla. sikur vetë Pastaj, vetë ime, më vlla, pastaj po kur ti kem thomër kur piqin. kem shtëpinë time, pastaj i ftoj shoktun te vendi im. Ka vujt shumë fare, ka molla. Tregoj pak videon te në Durrës vlla. Shikoj pak vetëm. Shikoj një çik më. Mëzitëm, po, po, po. A ke filluar gatuan aty? Ore, piqetë, vlla, në gjë, në gjë mu, në gjë medin. O di peqit. O zemër. Shoku mirë, thot, Dy tusfe. të Shi sa ndihmoj. i qeshën, shi sa i qeshën fytyrë. Prit. Këtu kisha fik një teke unë vëlla, e di si isha rë. Blind. Më mungon ndonjëherë, nuk e kam nuk kam konsumuar hashash, po ndonjëherë kur më kapte depresioni e ankthi vëlla. E ndezja ndonjëherë, një herë në muaj e ndezja ndonjë cigare, po e di si më Ja, qetësonte. mu bon, mu bon keq. U shkoj shumë keq. Unë shumë shkoj keq. Unë du spital. I vash fjalën mamit se pi më vëlla, kam 2 vjet se kam prekur. Guqun alkoolin kur se kam pi edhe cigaren, kur një time, kur, Alkooli kur, nuk kur, e, edhe kur vete në klub nuk pi alkool vëlla, rri me ujë. kur një, kur. Anë unë se pëlqej kur alkoolin. Kur, Ja. kur, kur. Një gjë që Unë ta goq, o goq, unë un pa ta pija shash shumë shumë i vogël, po shumë i vogël. Disa persona nuk e njihshin. Ditën kur më ka vdek Po plaku bëj s'kam pi 200 më euro kurrë. unë vëlla. Ahmet, kur më ka Allah. vdek plaku s'piva më nuk e di pse. S'piva nuk e di, e lash. Se mu më bota shumë keq. Vlla unë për Edhe se vetë. kam Tham e vërtetën provova 800 para kur, kur më ndroi jetë babi vëlla, nga kur e pash atje në atë dhomë se un kam jam rrit burgjeve. Ishte fiks burg vëlla, ishte dhomë burgu, kontroll der der kyç me hekur. Kur e pash mbuluar me çarçaf ashtu vëlla, e di sa më ka dëmtuar. Më ka lënë vëlla. Po, po. Për çdo gjë ta kaloj më goq. E motër qira të rrinin aty vëlla, e vetëm rrinin pusqeshnin. rë. Më fash Më ka vdek i shok, më, o goq, më ka vdek i shok para tre vjetësh që më, më ka nel peng, kupton? Fjalën peng e kam peng, e kam pas shumë shumë shumë, po shumë shumë. Pse është e mirë peng marrja vëlla? Më morë mua një herë peng një 20 Jo, jo, më ka 30 ngel. sezar. Guqë, a të bërë me të pyet diçka? Ta maroj, ta maroj Ahmet. Më ka nel peng, tham, isha Po, në ka arrest ngel shtëpie. Peng. E, isha në arrest shtëpie. Edhe më bën një aksident. Edhe shkova unë tu qajt, se sa duroja dot valla. Da të dërgoj tash kush. Edhe shkova atje ke vendngjarja. Isha në arrest shtëpia, thyva arrestin. Edhe më thoshin mu, ke thy arrestin dhe shkosh në burg. Faji më tha është që ka vdek ky shoku, mu miku menja, keq fare, shiqo që majtën ata që është i... Disa keq o vlla, shikoj shokun të vdekëm këtu, kupton ti? Kështu koka këput me kështu. O ti... Që po ta me që që miki. O ti doni 12 doni ta qifsha këtë granimin e shtëpisë në pill. Me gjithë publikun ta qish me këtë granimin e shtëpisë. O doni, Falë, doni, po se jam të ngjuar. Madër. Më kam mbajt Jo, se peng kështu vëlla s'kam pas 5 orë. Se kur kush nuk qaj të legën. Për zotin ajo pengmarrja e kozakut ishte si si trileqje vëlla. Nejse, mos përmenim në emra, jena në Ore po tham kanë Vetëm marrë një s'kom edhe peng herë. mua vëlla, e disa keq ishte vëlla, më kanë thyer hundën, A po, s'kom. lidhën. O Guqi, a do me të vet, Guqi, a do me të vet diçka vëlla? Mos u prek ndaj gjë. Pse përmende babën, ke qenë me babën me i burg? Jo, kur. Ky më ka vdek. Se the, se the ki pa në në dhomë mrena, kupton? Jo, kur më qasën. Ky më ka Aha. vdek. Qoftë Zoti xhenetit xhenet. ku vëlla? Ku më ka vdek në Itali? I ri. O vlla 24 vjeç. Para 3 vjeç. Po shok shumë i mirë, o vlla. Aksident? Po, Motor? me makinë. O Guqi ti e ki, a di qa ki ti shumë përparësi, e ki pasaportin. Të Anglisë, i ki dy të hapur vëlla çdo në çdo shtet. Që do shtetet o vlla, më për zotin vetëm Shqipëri kisha qef të rria e në Londër vlla. Jo nga Shijaku. Po që do bërë Shqipëri o Guxë, do mërzitesh edhe aty vëlla mas 3 mujve. Rria me nënën vlla, kam një gjyshe 96 vjeçe vlla. E, o, për ato të kanë nejt. Është gjë e bukur kur ke njerëz, sidomos pleqëri që ke nënë, gjysh, gjysha. O vëlla, s'ka, s'ka, s'ka gjë më të mirë. Janë shumë të pastër në zemër vlla. Normal se kanë edhe ca vjet. O vëlla, ata, ata me neve knaqin shpirtin edhe na me pleqt. Me gjyshin, me babgjyshin, shpirti në paqe se sa i kam pas gjallë dhe kam, jam knaq. Jo, jo, ke po bën 3 vjet më duket. E, edhe mora leje Guq për këtë shokun. Shi që më bon të mu. Ene, Pa leje, sa për shumë ka? Mora leje mi shku ke varrimi, sa varrosën këto. Në Itali, edhe nuk më, nuk më, më dhanë, unë e ke parasysh që orari, që ditë, e kupton? Po nuk del dot fshehur Që s'ma dhanë ta mu. Eron Hajdari. Jo, As po del po të me fshehur, shtet apo? Në dhe shpije, jo, në burg, në qosh në drek Po në na, burg. na e din Po ata të- që ke dalë ti vlla. Më vinë kontrollojnë. Po çdo orar Si? apo? Jo, po pat në shtet atje. Po po them, A na ka e din kontrolla ata me që që- ti po del. Ka shtet ku atje pat shtet. Po mirë ti mund Se po- dalësh u një blloku orë e rrugë. vjen prap. Ke varrimi, jo, atje atje pat shtet, po s'pyeta unë për shtet. Për ke varrimi dhe më qoshin direkt në burg. Kupton? Ma dhanë mu lejen në orën 2, e kur u varros, u varros në orën 11 kë, ane unë e pa ta shkrujt. Du, kështu, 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 ja, dhe e çova avokatit, avokati e çon nuk e di kujt, prokurorit, nuk e di që është bëhet. A kupton? Ata ma dhanë më leje dilti tash tha, ma prun, o ma, ose ma kanë pru kastile ata ato të zonës ku jetoja. Kupton tash i ke drejtën me dal, tha. Thash dal mu në pjek të rove ti uj. Kupton ti ma prun mas mas i u varros, kupton ti që bën do? Sa njerëz të qima për qencë. Për zotin Allah, nuk është faji im, ka që vdiq shoku jot. Ashtu të dhanë përgjigje. Me vdek të familja. Sa njerëz, sa njerëz pa ndjenjë janë javë qifsha, rëmë pjellë. Për zot, po Ka këto, njerëz po këto s'janë nuk janë njëri këtu kur vdes në Europë, valla. Nuk Por kam edhe pa këtu herë. ore vëlla nuk çajnë rob këtu vëlla këtu në varrime. Edhe ty ju nuk Ku çajnë në varrime, ha? Po këto, pa këto kanë si sport më bu. Po vdiq pjek të kurvës. Vën e varrosin tre persona ata që marrin lekët. Në Po, kaq nuk vetën në një në familjar. Thjesht Po, numër, pëlqen. Ku më di. thjesht vetëm Po një numër. pëlqen. Mm. E kish e kisha i shok përpara. Burka dem në ka, në- në bashkë Zvicerian. E në plak i ti kishte shumë lek. Po ishin ata katër vllazni. E në ju smu baba, kupton? Ore, u gëzoshin, u gëzoshin kalamajt. Këto e rafqima, valla. Kur diq baba, i dajtën lek. Qa ka bo baba, pëqinc? 50% ja kalon komunës, Bravo. 50% ja Qysh e kalon bon? këtyve. Qysh e boni njoni këtu që e djon. Shi që boni kjo vlla, i vdiq nona, Ta qift parrukja nënën në Europë të qitë, djalë. i vdiq njona në njonit këtu, e një merrte pension. I merrte nona pension shumë të madh. Nuk e di që kishe qenë. Edhe e majti 5 vjet nonën mrena në shtëpi që fitote pensionin të vdekme. Nuk e shkoj çoj nonën në varros. Për lajmëru. Nuk lëmëroj asnjërin e marrë të shtëpi. Ca ropqima janë këto më Po pëlqen. vlla, të shikosh nonën vdek me aty. Po i këtë qifsha Ja, rob me të gjithë shkof. lekët. Ore, ore, o, o Beqinc, në Gjamedin, për kokë Me kalamajve, për peruke, kokë, bravo. për kokë çuna më vlla, mu nuk më vynë lek të babës të më vlla, ku më vdek më baba, unë e du babën të kam, se du lek të babës, e të kuptu. Pa qa khore, vlla. Unë jap, unë jap i, i dorë, i kom, i sy, për zotin e jap. Të janë njerëz të Për prisht, unë, të janë njerëz të prisht, o vlla, janë të prisht. S'kan ndjenjë, vlla, kur kam ikna për vorrime, vlla, te këta, veshën zi, vlla, edhe rrinë bojnë muhabet siç me qenë dikun, vlla, kanë dalë. po për zotin. o. Janë njerëz pa ndjenje, nuk kanë, nuk kanë emocione. Hiç Janë fare. njerëz Po që khua, vlla. Unë prej ngjarje, o me, Larg qoftë. Na jena çdo gjë, çdo gjë do ta kalojmë, a kupton? Jena kalimtar, po Rute selam, vlla, çka? po të bëj zoti mirë. Qa s'ka o piqin, gjë vllajnë. Po, vlla. Qa janë fiksu dhe në ca komente, sa karën janë vëllon. Qa i qa i fiks, qa i fiksu, Gucci, ku jemi mendime, vlla? Gucci kështu, kështu e ka Gucci hum. Me mendime, mendon thellë Gucci. Besnik. Ja, fut mendime, Gucci, e shof. Jetë e pa drejtë, pra. Des respekt, vlla. Dhe me bë ndonjë lëvizje, o vlla, ç'më me bërë? A Gucci ti jetë të hum kate, po, për kokë vllajt. Unë se di qa bati ty. Aty o varikarin, aty vetëm hum diti. Pse? Nuk rregullon asnjë gjë. Pa që do ti ti e vlla po shko sistema në gjë, je në kohë. Nuk ti ku mosh aty o vlla. Vlla, nëse di qa i tha ma shumë, vlla, nëse... No, Po jam zotin, o kënaq ti, Gucci. kam heq nga kam hec nga deti, nga plazhet, jam ore, vlla. O Gucci, nuk je ti ti do qetësi jo vlla. Nuk do rëmuj. Rëmuj e madhe Të Barcelona. mendosh. Po ti nuk dush me në Barcelona, po dashësh me hi fell, vlla. Sa Fell. bëj 2000 euro me ti do marr një vend tjetër, vlla. Nuk vuhet ti për 2000 euro. Gucci. Po nuk jeti për 2000 euro, vlla. O vlla, unë po them, sa të nxjerr 2000 euro e paguava një javë këtë Airbnb-n, sa të nxjerr 2000 euro do iki në shtet tjetër, do marr vend tjetër, vlla. Po për mendimin tim, shko provoje në Zvicër. Po hajde një provojeni tërë në Londër një herë, ikim Po, gjithë po, rrim po. në Londër. Ma kanë thënë gjithë, kam dalë në 30 vjet në Ti Londër. me di ke letra, pse s'del një xhiro nga Londra? Kam qenë, s'u pëlqen hiç fare. Pse? Hiç fare s'u pëlqen. Hajde dalim një ditë në Londër, vlla. Po, po, Mua po, pra ti ti e the me gojën tate i ditë në live, Mu ishin s'u në pëlqen Londër. Londra hiç fare, vlla. Ishin të tharë, ishin ishin të tharë ca në syt, i- ishe ti live. Ore ka sh, aty te ju ka shumë pianeca, më vlla, vetëm vetëm E papski, tha- vetëm E tha Isha, Gucci i isha ditën unë, live. vlla. Isha unë, ishin 5-6 veta, doli Sami, vlla. Isha unë, më rrëfuan një 5-6 veta, Sami po më shikonte, u fut një shoqe Samit, më ndihmoi. Tërë me fika. mu nuk më pëlqen, mu nuk më pëlqen Anglia hiç fare, Gucci, hiç Mu në fare. Londër, në Ti qendër që të thot? Londrës. Tërë me thika thot, dhe në hesë Tërë në me Londër. fika, vlla, nga kaq biçakt. Qa thu? Për më sytë Samit, pyete Samin. Ja vlla në Zvicër të fusin në biruc mëna. Qa biruce, vlla, ervi shteti i rëpt, ika me vrap. I ka me vrap, thot. Pyete Sami, vlla, mu në qendër të Londrës, para një viti. Pa që thë, unë Anglinë se pëlqej fare. Hiç hiç fare, në Angli vetëm vlla, qa mujnë e punu punoj vetëm në për shtëpia bari, vlla, Edhe, hiç. edhe kam në gjumë, ishte vllai, vetëm problem. Boni e vitit 8 muaj në ardhi. Burg. Mu nuk u pëlqen hiç fare aty vëlla, hiç, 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 hiç. Është vend, është vend kot. 109 veta tërë në gjumë, vëlla. Do i Po kitë ferë unë. 500 o vlla. 500 i kam unë. Por e çam jeni fiksuar të Ja, që te di kam live unë. shko, shko te Medi, shko në Zvicër. Sa të bëj 2000 euro do iki shtet tjetër, vëlla. 600 i kam unë 500. Mu e, 500 za nuk u pëlqen Anglia për një arsye. Koha është shumë e keqe, vetëm shi edhe vrot. Po po për ne njerëz ftohtë atje. Në Itali është koha ame, është s'ka kohë më mirë se në Itali. I lesi Shqipëri. A një lloj e Qik koha. më, është më mirë Shqipëri, pak. Për ne njerëzit ftohtë, o vlla, vrënsina, Si si koha janë edhe njerëz të vëlla. bravo të qoftë. Po E që lindi më njerëz, kohë, nuk e di që më një vëlla. mëngjezi, po doli diell, ti ikën dita E dritë. marrë, Bravo. Po s'pa diell, o vlla, je i vrot. je i vron në gëntron. E ajo, është shumë mirë thu. Kështu që Angli vëlla kur s'ke diell aty vëlla. A di kush më pëlqen mu? Je. Edhe Suedia. Një ja s'më pëlqen shumë Suedia. Është e bukur. Është e bukur 3-4 ditë vëlla. Në Cy- në Cyri vëlla. Mu më pëlqen vëlla, me tregu drejt. Në Shpani vëlla, po në Shpani vëlla ku ti futesh në për katunde të vogla ku është deti, kupton? Dhe Po iki qytete të shumë të gati vogla. për agjërime çuna, natën e mirë. Zoti ka bull guq, E. në privat rujt Zoti vëlla jam. Rujt Natën, zoti e bosh. Zoti ka bull guq. Ore gjynaf, o piqinski djalë. O i mirë shumë kjo, vlla gjëna. Më dhimet me rëp shtëpia vëlla. A di o vlla. Po gjithë Shqipëria do të fillim të. Gjithë. Nuk ishte i person që të fliste keq. Mu më dhimet vëlla. Ale mu shumë. Unë i thash hajde vëlla të unë Zvicër. Sa ti tha më vëlla më shumë? Kik, unë nuk e prej në besë më vëlla. Darë qopë më vëlla im. Pa qa bese që mos e mos mos e diskutoj këtë muhabet. Që Ore, po nuk i bojnë asgjë këtij vëlla, por ku ka lambaj vetëm të jap, Të ndro muhabet, mos e vetëm diskutoj tash të jap se si një jena dorë, kështu. kupton të jap një Po dorë. që vëlla. nuk jena ne kështu çuna sho bë. Po jo më vëlla të jap thash një dorë, piqit vëllai. Unë vdek, Për zotin. familja e kisha nimu, e kisha dhënë një shtëpi, me hangër me pi vëlla. Çka kish bërë nana ime, e kisha çu edhe këtij. Çka kish gatu nana, kisha ngrënë kjo vëlla.